Përshëndetje shikues të Koavizionit, përshëndetje shikues tashmë të Miss Universe Kosovës. Jemi në pritje të Miss Universe Kosovës, ku vetëm edhe pak ditë më ndonë nga nata finale data 29, ku jemi drejt për së drejti nga Prizreni i Bukur, nga ambienti i Bukur i Luksorit, në Prizren. E di që ne përmundohemi që javë për javë që sjellim diçka të bukur, interesant. Javë e kalume ju prezentuam edhe disa vajzat edhe përgatitje gjithçka rreth Miss Universe Albania, pastaj edhe i shikojmë katër vajzat tona që na kanë prezentu në përvende të ndryshme të botës sa i përket bukurisë. Diana Avdim, Artinsa Krasniqi, Afrodita Dreshaj dhe Mirjeta Shalek. Për mbledhja e tyre, biografia e tyre dhe eksperienca e tyre tek Miss Universe Kosova, por gjithashtu edhe tek Miss Universe Albania. Sonte do të qeni diçka tjetër. Disa prej vajzave nuk janë të gjitha, por disa prej vajzave do të prezentohen sonte para jush. Duke treguar emrin mbi emrin, moshën, gavin dhe arsyeja se janë tek Miss Universe Kosova. Por duke mos haruar ekipin e madh, cilin është përgatitur gjithçka bashkë me ta. Këtu po e them ekipi madh, se produksioni është po mundohet se më të mirën me realizu edhe për ju shikues të Koavizionit. Por, gjithashtu duke më së haruar asë njere, Arbër Bëtyqin bashkë me ekipin e vetë, bashkë me stafin e vetë, cili ka japë kontribut dhe ka me japë kontribut saj përket spektaklit të Miss Universe Kosova. Është Veton Osmani, cili ka bërë fotografi bashkë me asistentin e ti, Albi Coca. Kështu që, sonte vjenë. Përgatitja gjithçka e vajzave, fotografia e tyre, por edhe në anën tjetër prezentimi të tyre. Duke mos haru se, ndoshta keni me pa, mund keni me pa, që ndonë njona për vajzave dalohet që nuk është ambientin njëjt aty ku i kemi po me vajzat e Kosovës. Po, janë vajzat e diasporës cilat nga dërgojnë edhe videot e tyre duke nga përshëndetur edhe duke e prezentuar tek Miss Universe. Ok, unë pyetam vi qëndroni bashkë me Koavizionin dhe qëndroni bashkë me ne, sepse sot do të qojmë diçka ndryshe nga java e kaluar në pritje të Miss Universe Kosovë. Jam Erdonita Kekaj, vim nga Gjakova, jam 17 vjeqare. Hobi im është modelizmi dhe shpresoj që të sfidoj dhe të trashfaq veten të Miss Universe Kosova. Përshëndetje, jam Kalkina Berisha, 20 vjeqare, nga Prishtina. Hobi im është modelizmi. Arsyeja pse unë kam marrë në Miss Universe Kosova është të sfidoj veten dhe këtë në Miss Universe. Një përshëndet gjithve. Thank you.
Përshëndetje, quhem Shkrimtare Sedolli, jam 18 vjeçare dhe nga Suarika. Arsyeja pse kam ardhur në Miss Univers është sepse kam qef të sfidoj veten në garat e bukurisë. Përshëndetje, unë quhem Edina Slamiko, jam 17 vjeç. Vim nga Fush Kosova. Arsyeja pse kam ardhur në Miss Univers Kosova është sepse më pëlqen modelizmi dhe shpresoj që Miss Univers Kosova të më hap dyert që të vazhdoj. Përshëndetje, unë jam Linda Saliu nga Vështreja, jam 18 vjeçare, me profesion jam infermera, por si profesion të dytë të ushtroj gjithashtu edhe modelizmin në të cilin kam pasur shumë eksperiencë të mirë, prandaj kam vendosur që ta sfidoj gjithashtu veten në misin e shumë vajzave të tjera në Miss Univers Kosova, që shpresoj që të kem sukses. Përshëndetje, jo me Elin Beqiri, 18 vjeçare, vim nga Reçaku, studioj drejtësin. Për mu është hera e parë që marë pjesë në një konkurs bukurie. Arsyeja e pjesëmarrjes në këtë spektakël është se du ta sfidoj veten edhe në këtë fushë. Për mu primare është gjithmonë drejtësia. Shpresoj që edhe në këtë spektakël Miss Universe Kosova të ketë drejtësi dhe të zgjedhet më e bukura e vendit tonë.
Përshëndetje, quhem Ana Ademi Vingasuar Eka. Jam 19 vjeç. Studioj juridikun. Arsyeja pse kam marr pjesë në Miss Universe Kosova është sepse kam qef ta sfidoj veten në mesin e shumë të vajzave dhe për mua është një eksperiencë shumë e veçantë. Përshëndetje, unë jam Dardana Mziu, jam 19 vjeçare, vim nga Mitrovica, por jam e lindur dhe rritur në Finland. Shkollën e kam përfunduar për bank dhe financë. Kam konkuruar për Miss Universe Kosova të përfaqësoj bukurinë shqiptare në Miss Universe. Përshëndetje, unë jam Reza Dautaj, jam 25 vjeqare edhe vi prej Drenicës. Jam e lindur në Sëdi, ku e përfundova studimet, por aktualisht jetoj në Dubai edhe jam të udhëtu krejt botën. Në të njëjtën kohë jam të studiu për me kryer licencën për patrim shkëndërim në New York. Arsyeja sepse unë kom marr pjesë në Miss Universe Kosova, është se kam dëshirë me reprezentu atë dhe jo në perindet mi, edhe e kom pas ande gjithmonë për se kur ishe e vogël. Përshëndetje, unë jam Biseta Faqe, jam 20 vjeçare, vim nga Drenose. Unë studioj fashion design dhe marketing gjithashtu. Pasioni jam është modelizmi dhe kam shpejt dëshirë për me marrë pjesë në Miss Universe. Me profesion janë infermera, studioj drejtësin dhe marketing, modelizme. Kam qef të sfidoj veti në Miss Universe Kosova, mi hap dyert.
I kemi shiku vajzat cilat janë ngaruese për çmimin Miss Universe Kosova. Nuk janë bërë kështu. Janë edhe vajzat e tjera cilat prezentohen në vazhdimësi në javët e tjera, sepse vajzat që janë nga diaspora edhe por ato nga Kosova, në tërsi nuk kemi pas mundësi t'i mbledhim gjitha dhe t'i sjellim sonte tek ju, por do të qemi edhe në vazhdimësi e si për javët e tjera. Por duke mos haruar asnjëherë sepse e kemi faqen zyrtare Miss Universe Kosova, është kjo faqja e cila është Instagramit, është shumë aktive, ku mundeni me shkru, me jap komplimentet tua, mundeni me jap ndonjë propozim nëse keni për diçka, pikërisht për natën e fundit, natën finale e cila do të mbahet. Edhe një herë, bashkimi bën fuqin, ku faktikisht so, jemi bashkë një treshe mrekullueshme, e stafit organizativ, po pandimin e komplet njerëzve, ne nuk kishim mujtë me realizu më të miren. Faleminderit produksionit Asha dhe koha vizionit cilët janë të e bëhet pa mundur e të mundur, që gjithë shka me datën 29 më realizu prej Prizrenit. Unë duhet një falendirim tjetër edhe për Luxorin, restoranit që i ka për mrekulli, restoranit e dasmave, nëse ju shkon mendja diku tjetër për me bo dasmën, e di që e vendi ideal është, vizitojni për shkak se ja vlen me bo dasmën tuaj. Shikues të koha vizionit, kjo ishtë vetëm java e dytë, kurse ne do të takohemi edhe javët e tjera, javën e tretë, javën e katërt, kurse javën e pestë, jemi drejtë përse drejtë në Miss Universe Kosova. Do të shpallet më e bukura e këti vendi. Kush do të ketë fatin, në varet edhe për jush, sepse fotot veç publikonis në rjetet sociale, ju keni mundësi që të votoni për vajzën tuar, tuaj më të preferuar. Edhe ne do të kemi parasysh edhe votimin tuaj të publikut. Por nuk do të thotë që nuk do të ketë edhe kompani telefonis ku do të hapet edhe votimi i drejt për drejt, në natën finale. Unë për jetëm një du fart, dola prej studios për shkak se vera është vap edhe jam në qendër qytetit Prishtinës. Nga këtu, për jetëm, qëndroni bashkë me koha vizionin, qëndroni bashkë me Miss Universe Kosova. Takohemi, javën tjetër.